Rikthehemi së bashku në transmetim të drejtë për drejtë. Sikundër anoncova më herët, do të flasim për çështjen e menaxhimit të mbetjeve, duke u fokusuar tek zona e Fierit, aty ku janë me miliona euro të cilat vijojnë të hidhen për inceneratorin e Fierit, e megjithatë në hyrje të qytetit të Fierit vijon të jetë ekzistuese dhe më problematike se kur kjo pamje që ju e shihni në këto momente, por ne jemi në pjesën e jashtme të fushës së mbetjeve urbane aty. Një fushë e cila vijon ende të përdoret dhe është vetëm 15 deri 20 metër larg banesave që janë aty pranë dhe përveç kësaj përbën një ndotje tepër të madhe për të gjithë qytetin. Gjithçka prej këtyre do të sqarohet në vijim. Do doja të prezantoja fillimisht të ftuarin në studio, do të ndalemi gjërësisht, është zoti Lavdosh Feruni, kam kënaqësinë ta kem në studio, ekspert dhe aktivist mjedisor. Përshëndetje, mirë se vini. Mirë se u gjeta. Përpara se të nisim së bashku zoti Feruni, do të shkoj live me kolegun Xhemil Beharaj. Ai ka qenë aty për gjatë 2 ditëve të fundit duke parë situatën, duke vëzhguar situatën, duke sjell raportim. Do të bëjmë një raportim live në këto momente. Përshëndetje Xhemil. Të përshëndes nga qyteti i Fierit. Atëherë, ndalemi pak tek çështja e fushës së mbetjeve. Ka pasur një problematik të shtuar veçanërisht për gjatë javëve të fundit aty, apo jo, ditëve të fundit, me rritjen e temperaturave. Përpara se të ndalemi tek gjitha materialet që ne do t'i transmetojmë hap pas hapi, atë çfarë kanë deklaruar banorët, ekspert mjedisor aty dhe kështu me radhë, japim një vëzhgim të përgjithshëm të asaj çfarë ti ke konstatuar. Atëherë, do të poja faktin se banorët e qytetit të Fierit, që janë rreth 300.000 banorë në bashkinë e Fierit, duke patur parasysh edhe ish komunat që tashmë janë kthyer në njësi administrative dhe varet direkt nga bashkia e Fierit, nga të katër pikat e horizontit ndodhen të sulmuara nga ndotja. Pikë së pari, kur vjen nga Lushja apo nga Tirana që hyn në qytetin e Fierit, si në përmjet të segmentit të rritë autostratës, por edhe të rrugës së vjetër, ndeshesh me fushën e mbetjeve inerte, pra të mbetjeve urbane që blidhen akoma dhe hidhen akoma aty, gjë e cila që nga muaj mars dhe deri në muaj nëntor, pra për 9 muaj, janë më tepër problematike se sa 3 muajt e dimrit. Çka do të thotë që edhe në kohën e dimrit rreshjet që bien ato dekompozohen dhe rregjin të gjitha mbeturinat dhe kthehen në lëng helmus ku shkojnë në lumin Gjanica nëpërmjet vijës së ngjallës dhe mëtej në lumin Gjanica apo lumin Seman dhe derdhen në detin Adriatik. Ndërsa gjatë kohës së verës duke filluar pranvera ato nxehen dhe përsëri çka kanë akumuluar gjatë dimrit nga lagështira e nxjerrin në sipërfaqe, mbetje toksike, por dhe lëshojnë një aromë jashtëzakonisht të rëndë. Do ta serrojmë pas pak dhe ekspertët këtë çështje. Pra, çështjen e efektit dhe gjithçka çfarë ndodh me ndotjen. Banorët janë ankuar se situata ka qenë më e rënduar për gjatë ditëve të fundit, Xhemil? Jo vetëm banorët që jetojnë, janë gati 150 familje për gjatë fushës së mbetjes së plerave, të mbetjeve urbane, për të shprehur më sakt, por edhe bizneset janë akuar vazhdimisht në bashki, por jo sot, apo jo këtë vit, po ndër vite, dhe asnjëherë nuk është bërë absolutisht asgjë. Vetëm thjesht hedhin ndonjë ekskavator që hedhin ca lopata dhe për t'i mbuluar, por përsëri vazhdon e njëta situatë. Bashkia e Fierit shpalli dhe emergjencën mjedisore 6 vjet më parë dhe për 6 vjet nuk ka bërë asgjë. Tashmë këto 3 muaj ka marrë përsipër një sipërfaqe që është nën administrimin e bashkisë. Por përpara kësaj, të kërkoj ndjes, do ta sqarojmë pas pak tek këtë pikë. Përpara kësaj, fusha vijon të përdoret apo jo për hedhjen e mbetjeve urbane nga qyteti i Fierit dhe zonat përreth? Sigurisht, firma që ka marrë përsipër mbledhjen e mbetjeve urbane, kontenier të gjitha njësive administrative të fshatrave, por edhe të qytetit të Fierit, vijnë dhe shkarkojnë aty, tek kjo fushë. E qartë. Armira, do të poja faktin, si përhyrje të emisionit, kur thash nga 4 pikat e horizontit, kemi Patos Marinzën, që është fusha e naftës, që gjithsesi ngelet gangrena dhe ndotje në një farë më mënyre, ngelet bregdeti Semani, ku të gjitha këto ndotje shkarkohen dhe derdhen atje, kemi fushën e mbetjeve urbane në hyrje të qytetit të Fierit, për dhe njëri që po bet tani, që do të grumbullon aty plerat, mbeturinat e gjithë ish komunave dhe të qytetit të Fierit, në përmjet pajisje makinerive do të presohen, do të hipi në kontenier dhe do të shkojnë të inceneratori në kalëm për të djegur atje. Kjo pikë e re do të jetë pranë azotikut?
Po, pranë azotikut. Pra ta azotikut që janë banor të Rom të lagjes së Drizës, kemi plykun, kemi mbytin, kemi Drizën, që janë fshatat apo lagjet e Fierit të Zhupanit që janë shumë afër tyre. Pra, kalojmë në e heqim nga mbrostari, shkojmë në azotik. Pra, përsëri janë 4 pika në hyrje dalit, në 4 pikat e horizontit. Por edhe nga mbrostari do të kohën e vetë në siguri që të pastrohet e t'hiqet, që do të thotë mbetet, shtohet dhe një pikë më shumë dotje. Shtohet një pikë më shumë dotje, çka do të thotë që banorët nuk po e ndjejnë atë kancerin mjedisor që po helmohen, por thonë sa bukur ka punuar bashkia me fasadat, po mua nuk aq më duhet një kostum që ta vesh kur unë nuk kam bukë të hap apo kur vetë lypi i them njërit më jep një cigare që ta ndes. Vetë mbaj kollare dhe kostum veshur. Është qartë. Xhemil, e fundit, për sa i përket sqarimeve që ka bërë bashkia lidhur me zgjidhjen e kësaj situate. Sa kohë do të zgjidhet kësaj situate? Ne pas pak do transmetojmë edhe stand-upin që ti ke bërë përpara bashkisë së qytetit, por një informacion të përmbledhur. Atëherë do të poja faktin se zyrtarisht drejtues të bashkisë, si kryebashkiaku apo dhe drejtues drejtor të institucioneve varëse të bashkisë, nuk kanë folur, nuk e janë pronuncuar para kamerës, se si duket nuk kanë çfarë të thonë, se s'duan që të lënë imazh që të kundërshtojnë veten, por nëpërmjet të zëdhënësve të bashkisë kanë porë faktin se janë duke punuar dhe brenda 2 muajsh do të mbarojë çdo gjë. Të gjitha mbetjet urbane të ish komunave dhe këto që janë në fushën e mbetjeve aktualisht do të tërhiqen, do të çohen tek pika e re që po hapet, aty do të përpunohen, do të presohen dhe do të hidhen në kontenier. Nëpërmjet kontenierëve dhe pajisjeve, pra makinerive transportuese, do të shkojnë te inceneratori në zonën e Vajkanit. Të verris edhe do të digjen atje. Por, u tha që do të hape incinerator, do të fillon nga puna në muajnë djetor, kanë kaluar 6 muaj dhe ende absolutisht asgjë. E qartë. Faleminderit, Xhemil, për raportimin. Do doja që për para se të kaluja me ju, zoti Feruni, të ndishtnim edhe dy prej dëshmive që kanë bërë dy prej banorve të zonës. Kolegu Xhemil Beharaj ka rëfyër me erët se është e vështirë që të edhe të të arrish të marrësh prononcimin e qytetarëve pavarësisht se ndodhen në këtë situatë. Ndjekim dhe rikthehemi në studio. Sa shqetësuese janë mbetjet urbane për juve si banor të kësaj lagje këtu? Kemi shumë të kështu, jemi të sëmurë nga kjo erë. Dhe s'kemi çfarë të bëjmë. Jeni ankuar? Jo, ndër tani, u ankuam, kush na pyet? Kur themi jeni ankuar, jo ju për personi, si lagje? Si lagje. Po jeni ankuar në bashki? Po, nuk na pyet njeri. S'pyet njeri? Jo, asë nuk duan ta dinë për këta. Këtu shqetësu se është era, po tymi kur i vën zjarin? Zjarri është më keq. Tani, që zuri vapa njëherë, nuk rrjet. Nuk rrjet. Nuk jeton dot. Sa vite keni këtu? Ne kemi 25 vjetë këshu që kemi armu, komplet. 25 vjetë? Po. Po më në gjemi me plerat, me aromën, me tymet ku kur i vjegin? Vete din. Si s'kemi i vdeku. Zoti gjesh lartë, po me ndonë. Që unë i iku, me gjithë fëmi i ikë, me qera të punoj, të haj, të laj qera, që të bëj? Jeni një ankuar dhe ndonjë herë në bashki këshu si banorës, po themi ju, si banorë. Po, po, bëmë edhe fletë, nisën dhe në Tirane, këtu e... Në Vlore hodhën gjyqë këta e... Atë gjithë po behër. Nuk është ma asë një loj mase? Pa qa mase hiqja. A ti e më thanë mua, do behet tani, do behet. Te ka jo fabrika, quen ca punëtorë, mërësën ca vida, sa erdi e dirama. Edhe atë gjithë po behet. E qartë, do të nalimi gjërësirë, zoti Feruni, në vijim për të folur për inceneratorin si koncept, por edhe për inceneratorin me projektin absurd që është në Fier, që prej muajsh po paguen sasi të mëdha parash me gjitha të situata është e tillë. Pse nuk jepet zgjidhje një situatë të tillë në këndvështrimin tuaj? Nuk ka një program, një plan nga qeveria për zgjidhjen e problemit. Realisht, në 10 vjetë për para, në 2011-ën, u miratua një ligj për menaxhimin e mbetjeve. Në këtë ligj që është si pas standardeve të BE-s, ka një hierarki të menaxhimit mbetjeve. Që fillon me parandalimin e mbetjeve, pra gjeneron më pak mbetje. Këtu, në parantes, kujtoj për shumë që ishte një vendim për qeshorin e vitit kaluar, që duhet ndaloheshin qese plastike dhe s'janë ndaluar akoma. Kjo është pjesë e parandalimit. Ripërdorimi i këtyre mbetjeve, pra se është lëndë që mund të konvertohet në të mirë materiale.
dhe riciklimi, prap që riciklohet sidomos plastika apo kartoni edhe produktet e tjera, madje në botë tashmë është vërtetuar që 90% e mbetjeve mund të riciklohen. Dhe vetëm 10% të trajtohet me incinerator ose me landfill. Kjo nuk ka ndodhur që nga 2011-ta nuk ka ndodhur. Fatmirësisht u ndalua importi i plerave, fal lëvizjes shoqërisë civile në atë periudhë me referendumin e tjerë të tjerë që është fituar. Eksakt, që miratuar dhe referendumi që duhet kryer në dhjetor të vitit 2013. Dhe nuk më zgjatim këtë histori, pra aty kemi një sukses, pra nuk kemi import të mbetjeve, por nuk po menaxhojmë dot mbetjet tona. Dhe arsyeja është ajo që thash, pra nuk ka një vëmendje për ta zgjidhur këtë problem. Dhe çështja është komplikuar në sensin negativ me vendimet për ndërtimin e tre incineratorëve në Shqipëri. E lëm të Elbasanit, që është për mendimin tim. Cila ka histori më vete? Jo, e pak është shumë të lidhura me njëra tjetrën. Është një fasadë incineratori Elbasanit që nuk punon, po është një zgjidhje që është bërë nëpërmjet landfillit që është trajtuar aty dhe është bërë një zgjidhje. Në Fier është më e komplikuar situata. Dhe është një nga zonat më të ndotura të Shqipërisë, apo jo? Në totalin e vetë me gjithë problematikat që ka. Pa dyshim. Dhe kanë ngelur e pas zgjidhur, si që përmendë edhe në këtë kronikën që ju dhatë, u bën 6 vjetë, ka që një emergjensë para 6 vjetë, dhe gjojat në sajtë, si rëdoj emergjensës, u mendua që do zgjidhin në përmjet incineratorit. Pra, 6 vjetë dhe nuk është zgjidhur, dhe nuk ka për mendimin tim edhe nuk mund të zgjidhet nëse nuk ndryshon kjo politikë me incineratorët. Realisht, ne nuk kemi ndarin burim, pra, asi nuk flet për këtë gjë. Pra, nëse nuk ka një ndarin burim që tiqen ato që riciklohen, edhe që kanë vlerë, që punësojnë dhe njerës, riciklimi plastikës, kur dim që është 200 euro një ton plastik, pra edhe shumë njerës mund të jetojnë, edhe kanë jetuar gati mira vetë, gati 30.000 ka që një shifër në përmjet riciklimit. Gjë që është ndaluar, nuk e di në Fier, nuk është ndaluar, po në Tiranë është ndaluar, që kjo nuk është gjë e mirë, është tjetër gjë kjo. Dhe kartoni, tjere, tjere. Pra, përsa ko, ne nuk e kapim... Edhe në Tiranë dhe në zonat të tjera. Përsa ko, ne nuk e kapim denjë nga brirët, kur themi ne, politika shqiptare, që të zgjidhë këtë problem njëherë e mirë, si që thashe, parashikuar që në 2011, që mbetjet duhet të ndashin në dy rryma, një rrym për ato që riciklohen dhe një tjera organike, që edhe ato mund të riciklohen, të prodhohen ple organike, tjera, tjera. Pra, edhe në ngelet një sasje e vogël për landfill. Kjo është zgjidhja. Nëse ti i qonë 100% të mbetjeve në landfill, kjo nuk është zgjidhje, nuk ka se të zgjidhet. Dhe është paradoksale, po do më thënë edhe ironike, edhe sarkastike, që këto do shkojnë dhe do digjen një incinerator. Nuk funksionon kjo. Mbetjet organike nuk mund të shkojnë dhe digjen një incinerator. Aty digjen vetë mbetjet që kanë fuqi kalorifike, letra, plastika, tjera, tjera. Mbetjet organike nuk mund të digjen një incinerator. Pra, nuk funksionon. Edhe kjo skema që do shkojnë diku, do bëhen, do presohen. Kjo mund tjetë një avantaj i letë për ndërtusin aty të incineratorit, se skema jo e përqyshme që incineratorit dhe landfilli janë bashk, trajtohen nga një kompani, do të ndihmoj koncesionarin që nëse bëhet ky proces me kosto dhe ai, pra, edhe do të ketë më pak volum në landfill. Nuk do shkojnë në incinerator, ato, nuk mund të digjen. Edhe në qofë se digjen kosto është shumë e lartë dhe në qofë se përballohet me një emergjencë të shkurtër, sa për sy e faqe... Pra nuk është e vërtet kjo, po thoni. Nuk mund të vazhdoj për 30 vjetë kjo. Nuk mund të vazhdoj, sigurisht, nuk është e vërtet, edhe është e gabuar. është e gabuar. Ajo që mund kishtë ndodhur, që në 2016, një kjo shpallë emergjenca, duhet ishte bërë një landfilleri, dhe ndoshta jo pikrisht në zëmër të mbyzeqes aty ku është ambari i Shqipërisë për prodhimet bujqësore, siç është rasti në Vëri, të ishte diku shumë larg qytetit dhe zonave të banuara, edhe në toka më të përshtatshme,
jo në tokë papërshtatshme, siç është aty tokë bujqësore kategorisë parë, e shkëlqyeshme. Është shumë për ujëra si përfaqësore, për gjithë rrezikun që janë gjithë ato rrezike, madje unë kam marrë pjesë edhe në proces padije që bëm ne për këtë incinerator të Fierit. Aty nuk ka dhe një studim sizmik, mungon studimi sizmik, e tjerë tjera. Dhe këtu janë çështje që ne mund të bëjmë disa emisione për këtë gjë, që dali e vërteta, ka shumë për ndoshta spaku do të thellohet në këtë çështje. Për të mbetur edhe pak te landfilli. Për me landfill mund të ishte zgjidhur çështja, domethënë pra ndërtimi një landfilli tjetër, pra u ezaru ky landfill, le të ngelim në rastin më të keq me traditën e me landfillin e menaxhimit medium në Shqipëri, do ndërtoj një landfill tjetër. Madje qoftë edhe ai që po ndërtohej në Fier, në pranë incineratorit. Po. Aty duhet një 2 vjet maksimumi mund të ishte procesi ndërtimit të landfillit. Edhe ato ka 2 vjet gati që janë ndërtuar landfillit aty. Po aty ka pasur probleme pikërisht për këtë thashë. Mungon dhe studimi, duhet kompania duhet të merrte masa që mos kishte edhe ka pasur zhytje të tokës aty se është ajo ka qenë kënet si tokë. Pra janë një mori çështjesh komplekse të pastëduara. Unë kam bërë një shkrim para pak dite që është botuar edhe në disa vende të Ballkanit për këtë çështje të kryesisht të mbetjeve dhe problemi është se ne në shumë gjëra këtu na funksionojnë jo mbi bazën e ligjit kërkesë ofertës të dorës pa dukshme të Adam Smithit, po është dora e dukshme e ofertuesit. Pra një ofertues vjen dhe do bëj këtë gjë. Pra nuk funksionon kështu, pra duhet parë kërkesa edhe oferta, okay, ka një ofertë, nuk ka një kërkesë për këtë gjë. Pra ka një ofertë për incinerator në Shqipëri, ishte, pra, edhe ndoshta çaj desh të zhurmshme mund të ketë në të ardhmen, por nuk ka kërkesë për këtë. Pra arsye se incineratori, për ta ditur dhe publiku, nuk mund të djegi të gjithë mbetjet. Për shembull në Fier është përcaktuar që gjithë mbetjet e Fierit 200 tonë në ditë do digjen në incinerator. Kjo nuk është në asnjë vend botës, nuk ndodh, për arsye se mbetjet organike që janë gjysma e mbetjeve, janë në përqindje lagështie të madhe dhe nuk mund digjen në incinerator. Pra ato përjashtohen në incinerator, do shkojnë vetëm ato që kanë fuqi kalorifike. Po të mundu që të bëhet ndarja në këtë fazë ku janë, sepse bëjmë fjalë për një sasi shumë të madhe. Se dhe kjo vlen diskutohet si pikë. Është pra aty janë bashkë, mbetjet organike me mbetjet plastike dhe kështu me radhë. Mund të ndahen Jo, nuk mund të ndahen, ajo thjesht duhet mbuluar. Duhet mbuluar, duhet kapsuluar, siç është bërë edhe siç po bëhet në Durrës, edhe siç u bë edhe në Tiranë. Pra kjo është një zgjidhje e përkohshme për ta qetësuar një çik situatën, po. Si është situata? Zoti Feruni, doja ndalesha pak më gjatë për të dhënë dhe informacion për publikun, po pse jo për ndërgjësuar dhe pak institucionet mbi çfarë pasoja shka një fushë e tillë mbetjesh dhe pse duket sikur ka një rëndim të situatës në ajrin, kam dëgjuar dëshmi të vetë banorëve të kësaj zone që thonë nuk arrin as të marrin frym për gjatë netëve, veçanërisht në këto ditë të nxehta. Meqense jemi pikërisht në këto ditë të nxehta, ajo gjë që duhet bërë dhe që nuk është e vështirë për t'u bërë, është të ndalohet djegja në mënyrë kategorike. Madje mbaj mend 2 vjet përpara, ndoshta ministri i Brendshëm Sandor Leshaj, që ishte në atë kohë, mori disa masa dhe u ndalua djegja, të paktën në Durrës e dje. Ndjekja është jashtëzakonisht e rrezikshme për banorët, se aroma është sigurisht e rrezikshme, por djegja prodhon ca helme shumë të rrezikshme për shëndetin, siç janë dioksinat dhe furanet, që janë edhe kancerogjene të vërtetuar atë si të tilla. Kështu që emergjenca numër 1 tani të paktën ajo që mund të bëjmë në këtë lloj situate që janë dhe këto temperaturat lartë dhe të shmangen djegjet në mënyrë kategorike me përforcim të masave të monitoruese etj. Etj. Kjo është një emergjencë që natyrisht nuk e zgjidh problemin, për arsye se prapë mbetjet të hetura në ambient të hapur, avulli, sigurisht ujrat nëntoksore që rrjedhin padyshim krijojnë dëme permanente, se kanë metale të rënda. Sa permanente? Pra, një zonë toksike duhet të thënë e cila, sa kohë duhet që të rikthehen në normalitet? Një zonë toksike nuk është dhe aq e thjeshtë për të kthyer në normalitet, për arsye se për vite të tëra, ato ujrat që dalin nga procesi i dekompozimit
ndosin në mënyrë të vazhdueshme. Kështu që duhet ndërtu dhe aty impiante për t'i kapur këto ujra, për t'i trajtuar, edhe në mënyrë që të kaloj pjesa me pasër, themi, në lume dhe pasaj në detë. Po, të paktën, nga anë e ajrit, kapsulimi tyre është diçka. Naturisht, prap ka probleme në kuptimin e emisioneve, këtu është më sofistikuar çështja për problemet e ngrojës globale, climate change, që kemi dhe detyrime për këto që duhen kapur këto gazër dhe tjerë, po njerëzit nuk janë shumë të shqetësuar për këtë gjë dhe kjo është një temë çik më e avancuar. Ne kemi edhe një problemin e madh që nuk i japim dot zgjidhje kësaj gjëje. Edhe ajo që po ndodh në, me sa kuptoi unë në incineratorin e Fierit, është se fokusi tani shkuar për të justifikuar incineratorin si të tillë, si koncesion, si investim. Dhe po hidhen parat aty për të ndërtuar një si incinerator që naturisht mediat kanë për detyrë të investigojnë më shumë në këtë drejtim. Meqense jemi tek parat, ju kërkoj shumë dies në një prej materialeve që ne kemi transmetuar pak muaj më parë, vetëm për gjatë muajit mars për incineratorin e Fierit janë dhënë 1.2 miliard lek, ndërkohë që historia i ngjan më shumë historisë së Penelopës, duhet thënë. Pra vion, hidhen para, ndërkohë që inceneratori nuk është ende gati, duhet ishte në muajin dhjetor, apo jo? Projekti gati. Që problemi është shumë më i komplikuar se kaq. Le sqarojmë. Edhe sigur të hidhen gjithë këto parat që janë planifikuar, se nuk është edhur më shumë se, po 100% e planit është realizuar për hedhjen e parave, nga informacionet që janë publikuar. Por janë hedhur parat ndërkohë që nuk ka qenë funksional. Por, kjo ka qenë absurditeti. Është edhe më i thellë akoma. Edhe nëse bëhet funksional, ai nuk do të jetë realisht funksional. Nuk do të jetë një zgjidhje apo nuk do të jetë funksional. Nuk do të jetë zgjidhje, nuk do të jetë funksional. Për faktin që edhe përmenda pak përpara, pra kemi 200 euro, 200 ton. Po, për çështën e ndarjes së mbetjeve. Ato duhen ndarë. Pra, dhe nga ana tjetër, ne nuk kemi një informacion ky incinerator në letra është me kapacitet 200 ton në ditë. Për të djegi. Ne nuk kemi nevojë për 200 tonë në ditë, kemi 50, por kapaciteti real sa është në i këti inceneratori, dhe tjetër, standardi i këti inceneratori është ashtu si duhet, si që e kanë vëndet tjerë bashkimit e Europian, se unë mund të them një gjë që një incinerator, nëse ky i Fierit, nëse do ndërtohet, ose është ndërtuar, ose nuk e di se si është procesi, është i koklavitur aty dhe nuk ka transparencë për këtë gjë, 200 euro 200 tonë në ditë, ai duhet kushtoj rreth 60 milion euro. Jo 15 milion sa është kontrata. Pra, ty ka një disinformim, pra, thuhet nga mediat që janë hedh kaq para, siç e përmendët dhe ju tani, kurse problemi është krejt ndryshe. Pra, këto para nuk mjaftojnë për një incinerator me 200 tonë në ditë kapacitet. Pra, duhet 4 herë më shumë të hidhen para për këtë gjë. Pra, këtu është rebusi që duhet zgjidhur. Dhe këtë nuk e zgjidhim dot ne, ne evidentojmë dhe mendoj që sa më shpejt të zgjidhet ky problem, edhe nga investigimi dhe hetimi që po bën SPAK-u, mund të kalojmë nëse ka vullnet në një zgjidhje përfundimtare të standardeve europiane duke ndarë mbetjet në burim. Ne nuk po i ndajmë mbetjet në burim, as në Tiranë nuk po i ndajmë që e filluam ca vite përpara me Eko Tiranën. Dhe aty nuk funksionon, të gjithë jemi dëshmitarë, që gjithë mbetjet shkon me një kazan. Pse? Se koncesioni është i tillë, që për 30 vjetë mbetjet duhet kalojnë vetëm në një kazan. Pra, këtu jemi në një situatë jashtëzakonisht paradoksale dhe totalisht kontraverse me strategjitë e Bashkimit Evropian, që tashmë janë të konvertuar në ligj. Pra ne jemi antiligjore edhe në këtë pikpamje. Edhe kjo pik patjetër për të përmendur kur synojmë që unë bëj thirrje, përfitoj nga rasti për politik bërjen, madje do thosh edhe për opozitën, një detaj këtu që e përmenda dhe në diskutimin me ju që mos të edhe opozita ka kritikuar këtë gjë duke thënë se janë kosot e fryra. Dhe unë kam bërë një shkrim ka kohë përpara, që kosot janë të çfryra në një sens, në thonjza. Por, sepse është shumë e madhe se sa ka, që po, është për thashtë. Pra, pyetja e madhe është, a kemi ne incinerator vërtet që do djegin, edhe në qofë se do djegin, sa do djegin. Pra, janë disa pyetje themelore që duhen zgjidhur këto, pasaj të zgjidhim procesin në tërësi. Por, aja e gjithë problematikës është
ti rikthehemi ides të 2011-ës për ndarjen në dy rryma të mbetjeve. Kjo do të jetë kategorike në gjitha bashkitë. Pra, le ti vëmë një kosh dhe të vëmë nxënësit aty që të bëjnë kujdes për prindit që çdo plastik, çdo alumin të hidhet në një kosh më vete, e le ti lëmë romët apo atë riciklusit që i quaj unë që herët në mëngjes shkojnë ti mbledhin ato, ti shkojnë ti riciklojnë, ti përpunojnë dhe pjesën tjetër organike që prap me pak para mund të bëhet një konvertim të këtyre mbetjeve organike në ple organik për bujqësin, sidomos në Fier që është vend bujqësor. Meqenëse jemi tek menaxhimi mbetjeve në Fier dhe tek fusha e mbetjeve aty që nuk mund quhet një landfill. Çfarë roli ka bashkia? Sepse kemi parasysh që projekti inceneratorëve, bashkia thotë që është përfituese, pra është një projekt që merre drejt pas drejti qeveria me këtë projekt. Kjo është thjesht propagandë, është propagandë që është e zhvlefsuar totalisht. Për mua është zhvlefsuar që ditën e parë që filloi inceneratori i Elbasanit dhe padyshim kjo e Fierit erdhi si rëdhoi gjoje suksesit të Elbasanit. Mm-hmm. Por në fakt ai ishte dështimi i Elbasanit që nuk duhet ishte reflektuar në Fier dhe është për të ardhur keq që kryetari i bashkisë ngelekte kjo fasadë, po jo vetëm ai, edhe qeveria në tërësi është në akoma në fazën e themi, mos themi mashtrimit, po hedhjes sy, hedhjes hi syve të publikut për këtë gjë. Sa më shpejt të bëhet një kthim brapa, një refleksion i thellë për këtë çështje, aq më shpejt do zgjidhet çështja e menaxhimit mbetjeve. Nëse kjo do të ngelet edhe shumë kohë akoma me gjoja arritjen e madhe që do të bëjnë inceneratorët, kjo është fake news. E qartë, do doja tani që të ndiqnim atë çfarë ka raportuar pak më herët kolegu Xhemil Beharaj mbi sqarimin zyrtar që ka dhënë për Syri Televizion Bashkia e Fierit dhe rikthehemi për ta trajtuar në gjithë dimensionet e saj. Ndodhim para Bashkisë Fier. Askush në mënyrë zyrtare nuk t'i jep një prononcim në lidhje me fushën e mbetjeve urbane. Nëpërmjet të zëdhënësve të bashkisë, mësojmë faktin se shumë shpejt do të ngrihet një ambient i cili do të funksionojë për transportimin dhe bërjen gati të mbetjeve urbane me kontener për t'i dërguar më pas në inceneratorin për djegjen e tyre. Atëherë, po e lexoj pak më të plot atë çfarë ka deklaruar Bashkia e Fierit. I gjithë procesi deri në finalizimin e plot të tij do të kalojë në disa etapa, duke nisur fillimisht me ndalimin e depozitimit të mbetjeve në këtë fushë, përgatitjen e tyre për transport, dërgimin e mbetjeve në impiant, pastrim, sistemimin e fushës e ekzistuese nga të gjitha mbetjet e akumuluara prej 5 dekadash, për të arritur në rehabilitimin e plot të kësaj fushe dhe kthimin e saj në një mini park, thot bashkia. Lëvizja e mbetjeve shumë vjeçare, sistemimi i gjithë hapësirës së përdorur si vend grumbullim prej 5 dekadash është një proces që ka nevojë për kohë dhe mirëkuptim për erën që ato emetojnë në ambient gjatë lëvizjes dhe sistemimit të tyre, një erë në fakt që është dhe tani, që nuk po bëhet kjo lëvizje. Është një proces i nevojshëm, i pa evitueshëm, i paraprim fazave në zhvillim të projektit. Në këtë mënyrë do zgjidhet përfundimisht problemi i mbetjeve urbane sipas standardeve të përcaktuara nga Bashkimi Evropian të sigurisë, të mbrojtjes së shëndetit dhe mjedisit. Çfarë nuk ju bind te këto hapa që thot Bashkia e Fierit? Gjithë kjo fjale Bashkisë Fierit është e pa kuptim, është thjesht një anoncim, një ide për të gjoja, për të bindur publikun, por nuk funksionon e tëra kjo. Ajo që do desha unë ishte që të pakten, pra, do kapsilohet landfill ekzistues, është nonsens që vendosja ati ke azotiku. Do që do të kthehet në një mini park, vendosja dhe këtë do të kthehet në një mini park. Mini park let, mund të kthehet ajo, të mbulohet, të kthehet mini park, dhe më thënë me pak, me pak. Gjëvendosja është një proces që shumë i shtrejnët, i komplikuar, dhe nuk besoj se mund të arrijet, dhe nuk është rezultative. Ajo që unë do të doja është të paktën nga ky moment ketë një zgjidhje afatgjatë që mund të jetë efektive. Për shembull, do të doja shumë që kryetari bashkisë, bashkia, kushdo që merret me këtë çështje aty, të merrte një masë, se edhe buxhet nuk janë keq, se bashkia e madhe, të vendosnë ndarjen në burim, edhe ka pasat
tendencat vogla aty e aty, por nuk ka funksionuar. Ndari në burim dhe vendi që e quajnë pika transferuese mbetjeve në azotik, të ndodhte pikërisht për të marrë këto mbetje të riciklueshme, për t'i çuar aty, për t'i trajtuar, për t'i ricikluar, për t'i ndarë, për t'i seleksionuar. Kjo do bën tenses, dhe mbetjet organike diku tjetër, prapë me një teknologji të thjeshtë, për t'i jo shumë të kushtueshme që po ndodh në Evropë kudo, mbetjet organike për t'i thyrë në ple organik, të shumë të nevojshëm për bujqësim. Nëse kjo do ndodhte, kjo linjë, kjo do të ishte perspektiva e zhvillimit. Kjo i prishte dhe unë interesave të inceneratorit? Po tregojmë pak më linjë në pyetje. Kjo pa dyshim që inceneratori e kam vështirë të përgjigjem kësaj pyetje, se unë gjithmonë... Si jo përpisheni që, me qa kuptoj, përpisheni që ta... Si që është në realitet që inceneratorit nuk është një zidhja dhe letë gjenë që zidhja të tjera. Pra, inceneratorit është aty. E gjithë propaganda është që inceneratorit do jetë zidhja, po nuk ka mundësi të jetë zidhja inceneratorit. Pra, aji nuk është një incinerator, është një fasad, unë këshu e kam quajtur, do më thënë, edhe atë të Elbasanit edhe këtë të Fierit, është një fasad, dhe mbetit do kalojnë në landfill, ashtu si që kalojnë edhe në Elbasan, se në gjohë do prodhojnë energji elektrike këto, Elbasanit doli dhe kryeministri i tha që 9% e planit, për dhe osa e sigur të është, kompanije ka dhe në shifër, 9% e planit. Pra ndaj, në këtë kontekst, kur thonë që zidhja është incineratori, unë e preashtoj të si zidhja. Pra nuk, incineratori, që të ngjiret për incinerator, mund të shkojnë në atë të Elbasanit, për shumbull, për mua, unë edhe kam propozuar autoritetet, kur kemi pasu mundësi takimesh, që aty të instalohet një linjë tjetër, një impjant tjetër, jo me djegje, jo me incinerim, me prodhim biogazi nga tretim anaerobik, do më thënë, mbetjet organike, duke hequr këto që thash, plastikat e tjera tjera që mund të riciklohen, pra duke undar në burim këto riciklohen, ngellet mbetjet organike. Mbetjet organike ka teknologji edhe më të lira që mund të kthehen në ple organik. Dhe kjo duhet të ndodhte aty. Dhe nuk e di, edhe mund të ndodhi. Të ndalen pak të kjo edhe mund të ndodhi, kur të ndodhi konferenca ndërqeveritare, që nuk e di se kur do të ndodhi, pa kur do të ketë një datë, por nëse do të shkojmë dhe qeljes e negociatave. Ju e thatë, dhe unë e kam shumë të qartë që disa prej kushteve kanë të bëjnë pa tjetër me parametrat mjedisorë. Çështja e inceneratorëve është ngritur si shqetësim edhe nga Brukseli për gjatë muajve të fundit. Kemi gjasa që ne të detyrohemi që të zhbëhen gjitha këto projekte të inceneratorëve? Brukseli nuk të detyron për zhbërje, normalisht, por kritika ka qenë permanente. Nga Brukseli, do më thënë specialistët e huaj e kanë parasysh që kjo nuk është një linjë që funksionon në Shqipëri, edhe mund të kenë informacione edhe më detajuara për këtë çështje, se kjo ka të ngjarë shumë që tjetë një aferë, dhe mund të kenë një informacion të tjilë, por një gjë është e sigur që çështjet mjedisore dhe sidomos çështja e mbetjeve janë pjesa më e vështirë në negociatat me Bashkimin Evropian. Është një në përgjithësi për mjedisin, kapitulli 27 që do të diskutohet, është jashtëzakonisht i vështirë për të zgjidhur. Për arsye se ne kemi toleruar jashtëzakonisht standardet mjedisore, siç përmenda, për shembull ne kemi miratu ligjin që në 2011 dhe mas 10 vjetësh nuk zbatohet ai ligj, pra nuk kemi ndarjen burim. Dhe në këtë kontekst, negociatat të tjenë shumë të vështira. Naturisht, mund të ketë një influencë edhe nga këto negociata që të rishikohet çështja e inceneratorëve në Shqipëri, pra edhe mundësit janë, mundësit gjithmonë janë, por unë mendoj që duhet të hequr dorë sa më shpejt e mundur nga propaganda e inceneratorëve që është fake, pra nuk funksionon. Dhe arsyeja kryesore është se, si e pyetët dhe ju, do më thënë, ndarjen burim nuk i intereson incineratorit, se aji do të justifikoj kontratën dhe do të maksimalizoj
Fitimin nëpërmjet maksimalizimit të prodhimit, pra ai do t'i marrë gjitha, të gjitha ti haj vet, gjithë mbetjet, edhe të thotë un kam menaxhuar shumë dhe kërkoj para për këtë gjë, se për çdo ton do të paguhet edhe me çmim më të lartë. Patjetër, sikur po paguhet. Ky është problemi, pra për incinerator. Gjoja që është teknologji më e lartë duhet paguash çmim më të lartë. Mirë, po kjo nuk funksionon, nga ana teknologjike nuk funksionon, teknikisht pra nuk funksionon. Dhe edhe një faktor tjetër shumë i rëndësishëm është që Shqipëria me relevin malor që kanë, Fieri bën pak përjashtim, po Elbasani edhe Tirana, nuk mundet ti mbetit e gjithë prefekturës ti marrësh, të kalosh malin e Dajtit apo ku diun Elbasanit, gjithë ato hapësira malore, kodrinore malore, dhe ti edhe rezistenca është evidente, nga prenja si nga Librazhdi që nuk duan ti çojnë Elbasan. Mbetit, pra se është vend malor Shqipëria. Incineratori mund të funksionojë në Belgjikë, në Hollandë, që aty shkon me 200 me 100 ca kilometra në orë kamioni edhe arrin destinacionin në kohë të shkurtër, po jo në Shqipëri me këtë trafik, me këtë rrugë, me këtë infrastrukturë. Pra e gjithë gjëja është e konceptuar gabimin dhe duhet korrigjuar sa më shpejt të mundur. Zoti Feruni, pyetja e fundit, po në fakt është një lloj përsëritje asaj çfarë ju thatë, për një zonë si Fieri që përveç kësaj ndotje, vuan dhe nga plagë të tjera që kanë bënë gjitha për mjedisin. Çfarë do të thoshi, sa alarmante është situata? Pa dyshim që është shumë alarmante, sidomos nga faktori i ndotjes që vjen nga përpunimi naftës në atë zonë. Dhe nuk duhet ta kenë këtë fat, atë është një qytet me zhvillim, një qytet industrial, dhe kjo nuk është e vështirë për të shmangur këtë çështje mbetjeve, për faktin se në një farë mënyre edhe mbetjet organike janë ato që dominojnë aty dhe me një kujdes madh mund të zgjidhet ky problem në Fier. Që nga 2016-a që është shpall emergjenca, po ajo ka qenë emergjencë edhe para 2016-s, edhe 2010-ën, në gjitha këto dekada, 2-3 dekadat e fundit, është emergjencë permanente, se është dhe shumë afër qytetit lëndfili i Fierit. Është vetëm pak metra larg banesave, është në hyrje të qytetit dhe gjithë pa pasojat e saj. Dhe mua më vjen keq që të paktën që nga 2016-a që u shpallë si emergjencë, nuk u orientua për një zgjidhje të çështjes, po u zgjidhje për të favorizuar një koncesionar që erdhi me ide brillante për incineratorët në Shqipëri dhe u pranua lehtësisht koncesionit duke i dhënë favore taksat e shqiptarëve etj. Kundërshtimet që janë bërë atkohë nga ekspertët e huaj. Po. E kujtojmë. Faleminderit shumë që ishit me mua sot. Faleminderit dhe juve.